Ashtu si në Shqipëri edhe në Kosovë, opozita bojkoton seancën e parë të sesionit të ri parlamentar, ku do të diskutohej rezoluta për korrigjimin e kufirit me Serbinë. Qeveria akuzon se po punon kundër interesave të vendit dhe shpall grupin negociator. Qeveria e miraton ndryshimet në ligjin për dëmshpërblimin e ishte për ndjekurve. Drafti parashikon që përfitimet të shkojnë vetëm për rrethin e parë familjarëve dhe të përshpejtohet levrimi i kësteve për ishte për ndjekut që janë ende në jetë. Produkte të skaduara shiten lirisht në Shqipëri. Emisioni investigativ Stop zbulon se si ripaketohen në një magazin në Roskovec makarona të skaduara kohë më parë që vinë në Shqipëri nga Greqia. Italia po kërkon zgjidhjen e çështjes së emigrantëve jashtë Bashkimit Evropian. Matteo Salvini thotë se po bisedohet me Shqipërinë, Serbinë dhe Malinezi dhe lëshon kritika kundër Bashkimit Evropian dhe qeverisë Merkel. Mediat italiane publikojnë listën e futbollistëve shqiptar më të paguar që luajnë në Serie A. I pari renditet mbrojtësi i Napoli dhe kombëtare Sejid Hysaj me 1,6 milion euro në sezon dhe i fundit Frederik Veseli me 250.000 euro. Ju përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Ashtu si në Shqipëri, edhe në Kosovë, debatet politike kanë bërë që opozita të braktisë seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga qeveria për të përzgjedhur grupin negociator i cili do të përfaqësojë vendin në negociatat me Serbinë. Kryeministri Ramush Haradinaj ka akuzuar opozitën se po punon kundër interesave të vendit, por kjo e fundit këmbgul nga ana tjetër për t'i ndaluar presidentit Thaçi diskutimin mbi ndryshimin e kufive. Opozita e bojkotoi pjesën e parë të seancës së jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës të thirrur nga kryeministri Ramush Haradinaj për shpalljen e ekipit negociator në dialogun me Serbinë. Grupi që do të ulet në tryezë me palën serbe në Bruksel përbëhet nga figurat kryesore të koalicionit qeverisës në Kosovë. Qeveria e Republikës Kosovës do të përfaqësohet me këtë ekip negociator. Fatmir Limaj kryesues, Enver Hoxhaj zëvendës kryesues, Bexhet Pacolli antar, Dardan Gashi antar, Maheri Akxillar antar, Avni Arifi antar. Po ashtu në këtë ekip rezervohen vendet për përfaqësuesit e opozitës. Haradinaj akuzon opozitën se po punon kundër interesave të vendit. Vetëm mos pjesëmarrja në seancë nuk mendoj që është ndihmë, edhe me këtë ata nuk po dëshmojnë që e kanë qëllimin që po thonë me rujt territorin. Por opozita ka thirrur këtë të martë një tjetër seancë të jashtëzakonshme për votimin e rezolutës që ja ndalon presidentit Thaçi diskutimin për kufirin me Serbinë. Kreu i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti ju përgjigj edhe akuzave të Haradinajt. Nuk ka pas asnjë urgjencë që sot të thirret kjo seancë në orën 9. Ka pas mundësi që më njëherë pas mbarimit të seancës së opozitës ose të nesërmen të ftohet kjo seancë, mandej deputetët e tyre përfshi edhe opozitën do të kishin pas mundësi që të japin fjalën e tyre. Ekipi negociator i prezantuar nga qeveria mori mbështetjen e grupeve parlamentare të PDK-s, AAK-s dhe Nismës, si edhe disa deputetëve të tjerë të cilët nga ana tjetër vun kushtin e panegociueshëm që territori aktual i Kosovës të mos vihet në diskutim. Seanca e jashtëzakonshme rifillon në orën 16:30. Për herë të parë, komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn nuk përjashton mundësinë e ndryshimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë, por ai vendos si kusht që zgjidhja e mosmarrëveshjeve midis dy vendeve të kontribuojë në qëndrueshmërinë dhe zhvillimin e rajonit. Në një intervistë për Radion Evropa e Lirë, komisioneri për zgjerim tha se është në favor të zgjidhjes së çdo konflikti dypalësh. I pyetur nëse ndryshimi i mundshëm i kufive mund të ndikojë Bosnjën, Maqedoninë apo vendet lindore, Hahn tha se është herët të flitet për këtë çështje. Ideja për ndryshimin e kufive midis Kosovës dhe Serbisë është shpalosur nga presidentët e dy vendeve, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić, si mundësi për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve midis tyre, por ajo ka ngjallur mjaft reagime pro dhe kundër. Ndërsa në Tiranë, Partia Demokratike thotë se po përgatit një rezolut në mbështetje të qëndrimit të forcave politike në Kosovë për mos ndryshimin e kufive. Sipas Elis Blu, rezoluta e Partisë Demokratike mbështet fuqimisht ruajtjen e formës unitare të qeverisjes në Republikën e Kosovës. Në njoftimin zyrtar të Partisë Demokratike, thuhet se rezoluta që po përgatitet mbështet fuqimisht reformat që sigurojnë antarësimin e Kosovës në NATO dhe Bashkimin Evropian.
Flasim tani për politikën në Tiranë, ku kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi ka kthyer përgjigje kryetarit të opozitës Lulzim Basha, i cili një ditë më parë e cilësoi parlamentin si një strofull të krimit. Kryetari i Kuvendit i ka bërthirë opozitës që të rikthehet në sallën e parlamentit për të çuar përpara reformën e zgjedhore, reformën e drejtësi. Lulzim Basha foli të anën nga Shkodra për një parlament të kthyer në strofull krimi, duke refuzuar çdo ftesë për bashkëpunim me majorancën, pa u shkëputur më parë lidhjet që sipas tij qeveria ka me bandat. Por kryeparlamentari Gramoz Ruçi i kërkon kreut të opozitës që për çdo denoncim t'i drejtohet organit të prokurorisë. Kuvendi nuk mund të konsiderohet fole kriminalesh, në është sovrani që e ka prur aty sipas kushtetutës dhe ligjeve, kush ka vlerësime të veçanta për individ të veçantë, ka organe përkatëse dhe ka legjislacion përkatës. Përvoja në politikë i shërbeu për t'i dhënë kreut të demokratëve një këshill lidhur me vendimin që opozita pritet të ndërmarrë në raport me Kuvendin. Nëse do të shkohet drejt një bojkotit të parlamentit, apo edhe një tjetër qëndrim radikal, djegje së mandateve. Por më rezulton që efektiviteti një opozite është lufta dhe përpjekjet brenda sistemit, jo jashtë sistemit. Në këtë kontekst, opozitën e ftoi sërish të bashkëpunojë për çuarjen përpara të reformës zgjedhore. Odiri dhe OSBE kanë bërë disa rekomandime, të cilat nuk janë implementuar. Kjo është një detyrë pa përmbushur nga Kuvendi i Shqipërisë dhe nga forcat politike shqiptare. Kështu që nuk ka kod elektoral apo ndryshime apo implementime të kodit elektoral pa dakordsinë e të gjithë forcave politike dhe veçanërisht të opozitës. Shtyrjen me një javë nga Kuvendi të dekretit të presidentit për ligjin e teatrit kombëtar, kryeparlamentari e cilsoi përgjegjshmëri, ndonse nuk tha se cili do të jetë qëndrimi i shumicës. U kërkua një javë kohë dhe kjo së shtyrje, përkundrazi përgjegjshmëri, do ta meritoj majoranca, këtë unë nuk e di, le të presëm datën përkatëse të seancës së parlamentit. Në 27 korrik, presidenti Meta e rrëzoi ligjin që i hap rrugë shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Pas diskutimit në komisionet parlamentare, dekreti do të shkojë sërish në seancën e 20 shtatorit. Zbardhen ndryshimet në ligjin për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve politik, i cili kufizohet vetëm në rrethin e parë të familjarëve. Nisma pritet të miratohet në parlament, ndërsa ndryshimet përshpejtojnë përfitimin e kësteve për ish të përndjekurit politik që janë ende në jetë. Qeveria ka vendosur të ndryshojë ligjin për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve politik, duke kufizuar ndarjen e kësteve vetëm në rrethin e parë të familjarëve. Televizioni Klan ka siguruar një kopje të ligjit të miratuar nga Këshilli i Ministrave, i cili ka shkuar për miratim në Kuvend. Ministria e Financave, si hartuese e këtyre ndryshimeve, kërkon që përfituesi vetëm i dëmshpërblimit të jetë rrethi i parë i familjarëve, që përbëhet nga prindrit e personit që ka statusin e të dënuarit politik, bashkëshorti, fëmijët, motra, vëllezrit dhe nipi ose mbesa. Në momentin që nuk do të gjenden këta përfitues, shuma do të kthehet sërish në buxhetin e shtetit. Ndryshimet i japin të drejtë që të gjithë ish të dënuarit politik të përfitojnë me njëherë dëmshpërblimin, pa pritur radhën e kësteve nëse shuma që përfitojnë është më e vogël se 1 milion lekë të rinj, po ashtu hiqet edhe raporti 70 me 30% për përfitimin e fondeve nga ish të përndjekurit që janë gjallë, por prioritet tashmë do të kenë 100% personat që janë ende në jetë. Ndryshimet u paralajmëruan në fillim të vitit nga ministri Arben Ahmetaj, i cili tha se ligji ka nevojë për një kufizim, pasi ka shumë palë që po përfitojnë padrejtësisht. Për të gjithë pensionistët, shpërblimi i fundvitit do të jetë 5.000 lekë të reja, ndërkohë Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka sqaruar ndryshimet në buxhet, duke theksuar se fondet janë zhvendosur tek institucionet të cilat kanë performuar më mirë. Ndryshimin e buxhetit me akt normativ në mes të vitit, Ministri i Ekonomisë dhe Financave shpjegoi me 2 arsye kryesore: shpërndarjen e fondeve të institucioneve që nuk kanë performuar si duhet, dhe projektet që kanë ecur më mirë, dhe krijimin e paketës së solidaritetit. Arben Ahmetaj tha se pensionistët do të marrin 5.000 lekë të rinj shpërblim në fund të vitit. Për të mos e quajtur atë një thel, kokoshi një thel, siç po buxhet është. Vëmendje ndaj atyre pensionistëve është 50.000 lekë. Vendin e opozitës që mungonte në seancën e parë të komisionit për këtë sesion e kanë zvendësuar deputetët socialistë. Ata nuk ishin dakord me shkurtimin e fondeve për Ministrinë e Shëndetësisë, Infrastrukturës, Bujqësisë dhe institucioneve të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Më thoni nëse një nga këta ngelet pa pagë dhe pa bonus. Po do e them. Asnjë nuk ngelet. Asnjë nuk ngelet. 20% në 6 muaj. Unë nuk mund të lë
Le të flënë ndërkohë që ka projekte të tjera dhe institucione të tjera, unë këtë detyrë kam. Kreu i Financave tha në Komisionin e Ekonomisë se pjesën më të madhe të detyrimeve të prapambetura ndaj buxhetit të shtetit vijon ta mbaj pushteti vendor, ndërsa sqaroi se është përshpejtuar rimbursimit të VSH-s për disa kompani që kishin një shifër të lartë të parimbursuar. Në 7 muajt e parë të vitit, buxheti ka paguar $51 milion për shërbimet që marrin qytetarët nga kompanitë që kanë kontrata koncesionare. Kryeministri Edi Rama i ka shpërndar personalisht librat falas një familje në kryeqytet, ndërkohë ai tha se nisma do të vijojë edhe për klasat e 5-ta deri tek të 9-tat në 3 vitet e ardhshme. Kryeministri Edi Rama shfrytëzoi ditën e nisjes së shpërndarjes së teksteve mësimore për t'ju dhënë ngresit dhe rejt, nxënës në klasën e 3 dhe të 4 të shkollës Alidemi, librat falas për nisjen e vitit të ri shkollor. Rama tha se ky projekt synon që brenda 3 vitesh të gjithë nxënësit e sistemit 9 vjeçar të përfitojnë libra falas. Librat duhet i ruani mirë, se në fund vitit do t'i dorëzoni prapë. Mos detyrohet mami me babin që të paguajnë pastaj për të marrë librat e ri. Brenda 3 vjetëve do arrim ta plotësojmë për gjithë klasat, deri te 9-ta. Kreu i qeverisë u ndal edhe tek zëvendësimi i 300 drejtorëve të shkollave me mësuesit më të mirë dhe që shumë shpejt do të pasohet me shkollën e drejtorëve. Kemi problem me drejtorët e shkollave dhe shkolla e drejtorëve do të ndihmojë shumë për të rritur aftësitë e tyre menaxheriale dhe për të kaluar në një nivel tjetër të kuptimit të rolit të drejtorit të shkollës. Rama vlerësoi edhe nismën e ndalimit të celularëve në shkolla. Nëse mua do më thoshte shkolla të heqim celularin zahos, s'është bërë akoma për shkollën dhe isha njeriu më i kënaqur. Është një moment jashtë kontrolli. Tekstet falas do të përfshin vetëm klasat nga e para në të 4-tën dhe fondi do të mbulohet nga buxheti i shtetit. Por edhe këtë vit arsimi vuan fenomenin e braktisjes së shkollës. Vetëm në qarkun e Fierit numërohen 16 shkolla 9 vjeçare të mbyllura, ku sipas drejtuesve shkak kryesor është emigrimi. 16 shkolla 9 vjeçare nuk do të hapen këtë vit shkollor në qarkun e Fierit si pasojë të kurrjes së numrit të nxënësve. Sipas drejtoreshës së drejtorisë arsimore në Fier Kabeci, çdo vit ka një reduktim të numrit të nxënësve në përshkolla, më së shumti në Bashkinë e Fierit dhe Roskovecit. Në Bashkinë e Fierit kemi 14 shkolla të tjera, të cilat sigurisht janë të përhapura në gjithë territorin e Bashkisë së Fierit. Unë po përmend disa, shkolla e Daullasit, shkolla e Agimit, Mujallia, Semani, kemi shkollat në zonën e Bishanit që është Botshov e të tjerë. Grimi i fëmijëve, ku kemi bashkim familjar, babai është emigrant, nëna ka qenë këtu bashkë me fëmijët dhe bashkimet familjare bëjnë që të reduktohet dhe numri i nxënësve. Shikohet në mbyllje shkollave? Ndërsa rreth 7187 nxënës pritet të përfitojnë libra falas, sipas Becit, shumica e shkollave që do të mbyllen në Bashkinë e Fierit kanë funksionuar si klasa kolektive. Nxënësit e familjeve shqiptare etnike në Serbi vuajnë mungesën e librave në gjuhën shqipe. Autoritetet serbe u ka ndaluar përdorimin e librave nga Kosova, ndërkohë që vijojnë tentativat dhe bisedimet e qeverisë së Tiranës për lejimin dhe përdorimin e librave shqip. Ndjekim Idroseferi. Dita para shkollës si një kujtim i paharrueshëm, nxënësit shqiptar në Serbi marrin dhuratë çanta por pa libra. Në shkollën Ibrahim Kelmendi, mësuesi Lulzi Mehmeti metodën e mësimit e ka më keq se në fillim të karrierës. Tash është pak shumë më vështirë se atëherë, sepse tash na mungojnë shumë e tekstet shkollore, ne arsimtarët japim shënime aty këtu gjindemi. Nga Shqipëria procedurat janë zgjatur, kurse nga Kosova librat nuk lejohen. Nxënësit e fillojnë mësimin me 5 libra të rinj dhe presim 8 të tjera. Të tjerë libra janë në fazë bisedimesh mes Këshillit Kombëtar Shqiptar dhe Ministrisë së Arsimit. Bëhet fjalë për libra nga Shqipëria. Vite më parë, policia pati konfiskuar librat që konsideroheshin ilegale edhe nga duart e fëmijëve. Është tragjike që ditën e parë të shkollës pushteti lokal duhet t'i ofrojë nxënësve edhe me këtë brengën që ky problem po zvarritet dhe nuk po zgjidhet. Një kohë të gjatë nxënësit për abetaren kanë qenë peng të shkronjës F dhe dyshimit ta mësojnë flamurin shqiptar apo serb. Idroseferi, TV Klan Beograd.
Produkte të skaduara të cilat shiten lirisht. Me këtë denoncim nisë sezonin e ri emisioni investigativ Stop, i cili sjell rastin e një magazine në Roskovec, e cila ripaketon dhe hedh në treg ushqime të cilat kanë skaduar prej kohësh. Data e skadimit thot 1 janar 2018. E më sa jemi tash? Tash kat për mua bete. Jemi me 3 shtator. Edhe pasaj. Emisioni Stop e ka nisur sezonin e ri me denoncimin e disa produkteve të skaduara që tregtoheshin në një magazin në Strum të Roskovecit. Kamera e fshet ka zbuluar se bëhej fjalë për makarona, miell, sheqer dhe llokume, që vinin nga Greqia dhe nxirreshin në treg. Data skadimit në janar 2018. 100% nga gruri i fortë. Këto janë të shtetorit të 2017. Shtetor 2017. Po, s'ka gjera jo makarona borë. Po vinë në Greku. Në Greku. Ja, fundë në Ergutate gëmik. Ka më me të vëshe. Vetë pronari këtij biznesi pohon se makaronat ishin mbledhur pasi ishin nxjerrë nga marketet. Me ripaketimin nga e para ato hidheshin sërish në treg, ndonse të skaduara. To kanë qenë në supermarket, në gjezi ka kaluar. Po, janë mbledhura. Mbledhin prapë. Por skandali shkon më tej kur tregtari i këtij biznesi nuk heziton të shes këto mallra të skaduara edhe për të vegjëlit në çerdhe. Unë s'kam për dyqan, nuk kam për qenë. Se deri dje nuk qenë në supermarketet të çakam. Në këtë situatë kërkohet ndërhyrja autoritetit kombëtar të ushqimit për t'u dhënë qytetarëve siguri për produktet ushqimore që hidhen në treg. Uja mirë bën që bllokon ato tonelada mielle, produkte gjëra, po duhet punsoni njerëz, agent tuaj. Se nuk ke ditë i plot fuqishëm i zonës si djalia ti ka magazine plot me të skadume? tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Prokuroria e Tiranës po has vështirësi në hetimin e audiopërgjimit mes Denar Bibës dhe Ledi Biankut. Hetuesit nuk po arrin dot të sigurojnë materialin e plot për të kuptuar gjithçka ka ndodhur në takimin e 2014-s në Strasburg. Hetimi i prokurorisë së Tiranës për audiopërgjimin mes nënkryetarit të KQZ-s Denar Biba dhe gjyqtarit shqiptar në Strasburg Ledi Bianku mund të rezultojë një flut sapuni. Burime nga akuza e kryeqytetit konfirmojnë për televizionin Klan se në dispozicion të prokurorisë është vënë vetëm materiali publikuar në portalin exit.al dhe nuk është mundur të gjendët deri tani biseda e plot zhvilluar mes tyre në Strasburg në vitin 2014. Në bisedën e bërë publike hetuesit thonë se ka ndërhyrje. Pjesë të komunikimit mes nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe gjyqtarit shqiptar në Strasburg janë hequr apo janë afruar me njëra tjetrën. Ky fakt sipas tyre ngrej dyshime se ndërhyrjet mund të jenë bërë për ta nxjerrë bisedën jashtë kontekstit, por për të verifikuar qëllimin e bisedës, hetuesit thonë se duhet të ekzaminojnë të gjithë bashkëbisedimin e zhvilluar mes tyre. Është e paqartë se cili do të jetë hapi tjetër i prokurorisë për këtë rast, nëse do të thirrën për të pyetur Biba, Bianku apo dhe personat e tjerë që përmenden në bisedë, pasi audio e plot duket e pamundur për t'u gjetur. Një ditë pas publikimit të materialit, prokuroria regjistroi një hetim për veprën penale të ushtrimit të ndikimit ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Opozita i kërkoi prokurorisë të hetojë edhe për korrupsion Denar Bibën dhe sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë Anjola për shantazh ndaj gjyqtarit Bianku. Opozita pretendon se Biba e ka shantazhuar gjyqtarin duke i kërkuar që të mbështesë qeverinë në kërkesën drejtuar gjykatës së Strasburgut për të shtyrë ekzekutimin e vendimeve për çështjen e kthimit dhe kompensimit të pronave. Denar Biba i ka mohuar akuzat, ndërsa gjykata e Strasburgut në një reagim për televizionin Klan sqaroi se biseda e zhvilluar të cilën gjyqtari Bianku e ka quajtur të papërshtatshme nuk ka ndikuar në marrjen e vendimit të saj për të aprovuar kërkesën e qeverisë shqiptare. Policia e Tiranës ka vënë në pranga 3 persona, ndërsa një tjetër e ka shpallur në kërkim pas një operacioni të zhvilluar mbrëmjen e të hënës me fokus shpërndarjen e drogës dhe armbajtjen pa leje.
Në pranga ka rënë Luan Qela, 44 vjeç, dhe Romeo Ramadani, 32 vjeç, të dy banues në Tiranë. Gjatë kontrollit në makinën e tyre u gjet 2.5 kg heroin në 5 paku të mbështjella me natriban, ndërsa në banesa ju gjetën armë dhe municione pa leje. Një 41 vjeçar bashkëpunëtor me ta u shpall në kërkim. Edhe në zonën Astirit u arrestua 39 vjeçari Mario Menga me një pistolet pa leje. Ministri i Brendshëm i Italisë Matteo Salvini thotë se qeveria e Romës po përpiqet të gjejë një zgjidhje për çështjen e emigrantëve jashtë Bashkimit Evropian. Ai thotë se është në bisedime me Shqipërinë, Malin e Zi dhe Serbinë, pasi sipas tij Bashkimi Evropian është i ngurtë në këtë çështje. Italia po kërkon partner jashtë kufive të Bashkimit Evropian për të zgjidhur krizën e emigrantëve. E konfirmon këtë ministri i Brendshëm Matteo Salvini që sjell në vëmendje rastin e Anies Diciotti. Incidenti i fundit me Anien Diciotti na tregoi se kompromisi me BE-n është i vështirë, ndaj ne po kërkojmë bisedime edhe me shtete jo anëtare të BE-s, si Shqipëria, Serbia apo Mali i Zi. Salvini nuk i ndal kritikat as për liderët e tjerë të Bashkimit Evropian. Sipas tij, kancelarja Angela Merkel e nënvlerësoi rrezikun e konflikteve sociale kur pohoi se në Gjermani ka vend për qindra mijëra emigrantë. Më kujtohet se çfarë ndodhi natën e vitit të ri në Köln dhe në vende të tjera. Megjithatë, ajo që vlen është se dhuna nuk do të jetë asnjëherë zgjidhje. Dhuna prodhon dhunë të re, por qeveria gjermane e ka nënvlerësuar problemin vite me radhë. Forcimi i alternativës për Gjermaninë është reagimi i fortë për këtë. Kjo është përgjigjja që përpiqen të japin shumë gjerman të pakënaqur. Në një intervistë për Deutsche Welle, ministri i Brendshëm italian pranon se e ndan politikën e ashpër të kryeministrit hungarez Viktor Orban për forcimin e kufive të Bashkimit Evropian. Të paktën 30 zyrtar italian ishin vënë në dieni për rreziqet e urës Morandi në Gjenova, shembjes së cilës u mori jetën 43 personave. Dokumenti është publikuar nga Guardia di Finanza. Tragjedia e urës Morandi në Gjenova që u mori jetën 43 personave mes tyre edhe 2 të rinjve shqiptar mund të ishte shmangur. Guardia di Finanza vuri në dispozicion të prokurorisë së Gjenovas një listë me rreth 30 emra të zyrtarëve të lartë italian dhe drejtues të lartë teknik, të cilët e dinin me siguri se ura ishte në rrezik shëmbjeje, por qëndruan indiferent përballë duke lejuar të ndodhte tragjedia. Mes emrave në listën e të cilësuarve si fajtor nga mediat italiane figurojnë drejtori, administratori i përgjithshëm dhe drejtori i qendrës operative të autostradave, si edhe disa përgjegjës të sektorëve për mirëmbajtjen e rrugëve. Aktualisht asnjë prej tyre nuk rezulton i hetuar nga prokuroria italiane, por me të verifikuar rastet, mbi ta mund të rëndojnë vepra të rënda penale, si vrasje shumëfisht me dashje, shkaktimi me qëllim i katastrofës apo cënim me dashje i sigurisë së transporteve. Ura Morandi ndërtuar në vitin 1967 ishte një ndër akset kryesore të qytetit të Gjenovas. Ajo rast si pasojë e gjendjes së amortizuar në një kohë kur po kryeshin punime në disa pjesë të saj. Ragazzi, venuto giù il ponte, non ci credo. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i thotë se projekti i teatrit të ri kombëtar do të jetë një vatër e re e zhvillimit ekonomik dhe për këtë ai ka hequr paralele me stadiumin e ri që po ndërtohet Arena Kombëtare. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia shfrytëzoi një inspektim të punimeve për ndërtimin e një parkimi nëntoksor në afërsitë të stadiumit të ri Arena Kombëtare për të kthyer përgjigje të gjithë skeptikëve mbi teatrin kombëtar. Velia i shpreu bindjen se teatri i ri ka potencialin që të përsërisë të njëjtën vatër ekonomike si stadiumi i ri. Teatri i ri ka potencialin që të përsërisë të njëjtën vatër ekonomike si stadiumi i ri që sot po del në dritë. Një projekt i suksesshëm që vetëm nuk ja dilim dot dhe besoj kush është skeptik, mjafton të shikojë mrekullinë që po ndodh këtu dhe ç'ekonomi po i sjell Tiranës për të kuptuar se çfarë potenciali kemi në një zonë tjetër. I katërti i ndërtuar në 3 vite me një kapacitet rreth 200 vendesh, parkingu i ri do të shërbejë kryesisht funksioneve rreth stadiumit. Është kantieri i stadiumit dhe i arenës kombëtare ku bashkia i është bashkangjitur grupit për të bërë parkingun më të ri në qytet. Velia e siguroi se në fund mandatit të parë Tirana do të jetë një qytet më i jetueshëm dhe ku ekonomia gëlon. Janë ditët e para të Shtatorit, por në plazhin e Shëngjinit ka ende mjaft pushues, ata thonë se po shijojnë qetësinë dhe diellin jo agresiv të këtyre ditëve. Vaj pa iku me gushtin, por pushimet në Shtator kanë të tjera benefite. Det i pastër, diell jo agresiv dhe qetësi. Në Shëngjin plazhet janë plot me turistë, duke kthyer verën dhe vjeshtën,
në një sezon të vetëm. Vjeshta ka sjellë ulje të temperaturave dhe rikthimin e rresheve të shiut, por në plazhin e Shëngjinit pushimet vazhdojnë ende. Të moshurit, por edhe të huajt, janë ata që më së shumti gjenden në këtë periudhë në këtë zonë turistike. Nga Kosova, të huaj e vendas nuk janë as pak të shqetësuar për temperatura që vinë në ulje dhe nga rreshtet e shiut që i surprizojnë her pas here. Është gjë normale, pritet ndonjë rrigë shiut, por nuk prish punë. Ne jemi pak më të moshuar dhe e lypim kohën pak më të butë. Është një kohë përshtatshme për ne. Shtatori shumë mirë, bukur ke. Shkëlqyshëm. Sprishim punë edhe mikpritja është jashtëzakonisht e mirë. Gjithçka varet nga moti, i cili duket se nuk do të zgënjejë pushuesit, të paktën deri në mesin e muajit, por me pak apo me shumë diell, në Shëngjin, sezoni duket si do të vijojë edhe në shtatorin e ardhshëm. Brad Pitt dhe Jennifer Aniston duket se do të ribashkohen 13 vite pas ndarjes. Thonë se disa dashuri zgjasin përgjithmonë. E tillë mund të jetë edhe ajo e Jennifer Aniston dhe Brad Pitt. Kanë kaluar 13 vite që kur ata vendosun t'i thoshin lam të mirë njëri tjetrit, por prej muajsh po flitet se ish çifti hollywoodian mund të jetë rikthyer së bashku. Prestigjioza australiane New Idea shkruan se Pitt, vajza e tij dhe Aniston kanë qenë të ftuar në shtëpinë e George Clooney në Como, aty ku edhe aktoreja 49 vjeçare është duke punuar për xhirimet e filmit Murder Mystery. Një burim i afërt i aktorëve konfirmon se ata janë rikthyer edhe një herë premtimeve që kanë dhënë njëri tjetrit, pikërisht në ditën e 18 vjetorit të martesës së tyre, dhe se po e shijojnë kohën së bashku sikur të mos ishin ndarë kurrë. E siç duket, koha ka arritur t'i shërojë plagët aktores amerikane e cila u braktis nga Brad Pitt në vitin 2005, pas njohjes me Angelina Jolie në filmin Mr. and Mrs. Smith. Të konsideruar si çifti më i bukur i Hollywoodit, divorci i Pitt dhe Jolie u quajt si divorci i shekullit në shtator 2016, kur lajmi pushtoi mediat roz. Këtu kemi përfunduar, faleminderit që qëndruat me ne.